Dhe janë të fjalimi të vrarë, të humbër dhe të vrarë tre herë. Humbja e fëmijës, talja me dëmë shpërblimin, dhe tjetër në fjalë mazovenje drejtësisë në vend. Brëngjërët të cilët janë plakë që hapen për ditë me zemën tonë, me njën tonë. Ne kemi nga këto 12 familje në majmë kontakte si jemi viktima familjare të gjithë bashkë. Një pjesë e tyre kanë humbur pjesën mendore, jenë traumatizuar, një pjesë e tyre nuk jenë trajtuar dhe nuk kanë gjetë asë një hapësirë për të përkarë dhe për të ndihmuar si njës të goditur nevoj nga shteti, pra dhe shteti totalisht i ka lënë në harresh. Do të jap një shembull të një mbijetore nga Laçi që ka dalë krejt 10-ta, e Lidona Gjina i quhet, po e jap dhe me emër, që deri sot gjatë nuk është futur asë në punë. Kjo e lisa përgjithës, me rezultatet të shkëqyra, atëherë dhe sot, edhe sot që është 33 vjeqe, po ta fushën e test dhe provim, të klista mësus për Shqiprin, ajo fjallë është një nga modelet e ekselentës, edhe nuk është futër punëthis për ato bimjet që mund të këti ati për votën e ti, dhe shumë e randë, edhe kjo është shumë e randë. Normalisht, po, qëfar thonë të tjetër familjarët, pra ju tha që keni komunikimet vazhdushme, kërkoni drejtësi, por si tu është mund të arrini të bëni bashk duke nisur një proces gjyqësor së bashku? Ne po bëhemi të gjithë bashkë të 12 familjet për të bërë një padi të përbashkët, një padi të cilin do t'ja drejtojmë drejtësisë shqiptare aktuale sot, natyrisht po do i drejtohemi edhe Strasburgut. Sepse është diçka që 12 vite të lihesh në rrezë, të shkel me këmbë shteti jot, kur fëmijën ta merr poshtë shtetit, sepse shkaktarët aty çojnë, do të thotë që vjen një moment dhe nuk ka më humb dhe durimi. Humbi shumë gjëra, ne kemi humbur njërin më dashur, njërin në zemrës, 12 familjarë. Kemi humbur pjesën tjetër, sepse jeta jo nuk mund të jetë ajo siç do ndërtohej, po të ishte fëmia. Natyrisht se kemi humbur dhe pjesën biologjike, kemi humbur dhe pjesën e trashëgimisë, kemi humbur shumë gjëra të tjera, të cilat në fjalë është turp që shteti jot të dëvrasë në këtë mënyrë. Unë shoh që keni edhe goxha tituj gazetash, gazeta të ruajtura, i mbani si dokument, i mbani si një refreskim të gjarjes, pra po, çfarë keni ndoshta dokument? Ne kemi natyrisht nëpërmjet këtyre gazeta, një është përshkruar totalisht tragjedia nëpërmjet medias që edhe ju keni qenë pjesë e mbulimit në atë kohë, si gjithë mediat e tjera. E para është një fjalë, një realitet i hidhur që ka ndodhur. E dyta është ajo përpjekje maksimale që kemi bërë ne për të kërkuar drejtësi tek shteti dhe nuk na zgjon kurrë. Edhe e treta do përdoren si argumente dhe fakte bashkë me gjitha ato intervista televizive që u kam dhënë që një javë e pas të një ditë ke zemra hapur ke News 24, ashtu si kurse në gjithë sistemin mediatik tjetër. Natyrisht që kam marrë një takim të pakën para rreth një muaj gjysë edhe me të dërguar në ambasadës amerikane në Tiranë për me çojë këtë departamenti për siguri dhe jetë publike. Edhe ka marrë përsipër për të ndihmuar, për të ndërhyrë fort tek instancat shtetërore për të bërë zbardhjen e ngjarjes, në mënyrë që edhe familjet tona të integrohen psikologjikisht deri diku, pra të pushohet, të ulet pak dhimbja jonë, se me gjë tjetër nuk fiton dot. Fëmijët nuk na kthehen më. Por ama më vjen diçka timi me qetë, të themi që po shteti pati 1 2 3 4 gabime, ti pranoj, ti riparoj, mënyrë që ajo që në ka ndodhë ne, mos ndodhë tjetër me fmitë të tyre në jasër, sepse shdo dit ka ekspedite, shdo dit ka eskursione, është dhe fundi i vitit, jenë gjërët si të duhet marë masa, ligjet jenë përcaktur, jenë shumë qarta.